Sot do iki shumë larg, do hy në zemër të malit të Sharrit dhe do jem ngjitur me diellin, me këtë bishën këtu, me Hashimin, sepse atje turistët e huaj preferojnë të flenë. Shikojeni se çfarë ka rregulluar Hashimi për turistët. Kemi marrë velënza, kemi marrë çadra. Hashim, po do flikemi me pesë yje atje kushtet, ë? Aty është mrekullia më e madhe që ekziston. Aty tani shkojmë, do t'i rregullojmë çadrat, do të flejmë. Edhe vendi ne ku shkojmë është vendi ku takohet dielli dhe bora. Ku është bë kompromisi i diellit dhe borës. I kemi të dyja bashkë. Ku jemi? Mos jemi gjë në kufi me Kosovën? Po, shkojmë në kufi afër burimeve të lumit Shkumbin. A, sa bukur. Pra ne jemi në trojet shqiptare, aty ku janë vënë pritat për të ndarë trojet, Hashimi dhe Skardus i bashkon, ka sjellë gjithë botën aty. Të ikim Hashim. Ikim, ikim. Gati. Hajde një çuna, ikim. Çuna, hajde ikim. Guida. Hajde.